Prej 75 familjeve të cilat janë shpallur fituese për përfitimin e banesës me kosto të ullët në zonën e ish frigoriferit, janë shpërndarë këtë të premte qelsat për familje të cilat kanë përfituar apartamentet e kategorisë garzoniere 1+1 dhe 3+1. Qelsat janë shpërndarë nga endi kombëtar i banesave, ku pas hedhjes së shortit, çdo familje ka marrë qelsin e apartamentit që i përket. Familjet të cilat kanë fituar banesat me kosto të ullët, tregojnë se ndjehen tepër të lumtura. Sipas tyre, procesi i përfitimit të apartamentit ka qenë tepër korrekt, ashtu si dhe ndarja e apartamenteve për secilin prej përfituesve. Një falënderim kanë dhe për pushtetin lokal dhe entin kombëtar të banesave, që sipas tyre ju realizojnë një ëndër, jo vetëm për ta, por dhe për fëmijët e tyre, të cilëve tashmë kanë mundësinë t'ju lënë një trashëgimi. Po, qelësa timora, e falenderojmë pushtetin, edhe falenderojmë dhe këta të enti banesave, ndarja u bënë rregull siç i takon, edhe invalidve, edhe atyre që u takon që s'kan të ardhura shumë, i falenderojmë nga zemra për çdo gjë. Sa lumturia? Shumë e lumtur. Un jam kaq e lumtur që më shumë më kënaq që djali dhe sigurova djalin që kam të sëmur, që kur të iki nga kjo botë, djalin ta lë me shtëpi, ta siguroj me shtëpi. Këtë, faleminderit shumë. I morëm, i morëm. Sa e lumtur jesh? Shumë, shumë e lumtur. Si u bë procesi ndarja, ishte çdo gjë? Shumë në rregull të gjitha ishin. Edhe çelësat në rregull. Mësohet se shpërndarja e banesave me kosto të ulët të moduli 2+1 ende nuk ka nisur, teksa procesi pritet të nisë shumë shpejt, i programuar të zhvillohet pas përfundimit të shpërndarjes së apartamenteve të kategorive të tjera, për të cilat janë përmbyllur të gjitha dokumentacionet e nevojshme nga përfituesit.